Prokuroria e Sarandës ka përfunduar hetimin dhe ka dërguar në gjyq tre persona të dyshuar për përfshirjen në rrëmbim dhe zhdukjen e Leonard Theodhorit dhe Fatmir Sulovarit, një ngjarje e rëndë e ndodhur në prill të vitit 2023. Të pandehurit Albi Mecini, Sebastian Lataj dhe Sofokli Baxher akuzohen për rrëmbimin dhe mbajtjen peng të personit, dhënie deklaratash të rreme përpara oficerëve të policisë gjyqësore si dhe trafikim të mjeteve motorike. Sipas prokurorisë, çështja që është dërguar në gjyq është e ndarë nga hetimi për zbardhjen e plotë të fatit të dy personave të zhdukur. Organi i akuzës sqaron se hetimet vijojnë ende për gjetjen e trupave të Leonard Theodhorit dhe Fatmir Sulovarit, si dhe për identifikimin e personave të tjerë që dyshohet se mund të jenë të përfshirë në këtë ngjarje. Dy shtetasit u panë për herë të fundit në 6 prill 2023 në një lokal në fshatin Çuk të Sarandës, që prej asaj dite nuk kanë pasur më asnjë kontakt me të, ndërsa familjarët kanë ngritur dyshime se ata mund të jenë të ekzekutuar, të groposur në zonën e Konispolit, ndoshta si pasojë e përplasjeve mes grupeve rivale kriminale. Hetimet morën kthesë të rëndësishme në shtator të vitit 2023, kur policia arrestoi në Fier 29 vjeçarin Albi Mecini. Gjatë një operacioni policor, atij u gjetën dhe sekuestruan dy pako me rreth 21.3 kg lëndë plasëse artizanale, të pajisura me celular për zbërthim në distancë. Arrestimi i Mecinit çoi edhe më pas në zbardhjen e elementeve kyç lidhur me zhdukjen e Theodhorit dhe Sulovarit. Sipas vendimeve të policisë së Sarandës së Vlorës, Albi Mecini dyshohet si autori i rrëmbimit, vrasjes dhe groposjes së dy shokëve të tij, ndërsa dy personat e tjerë dyshohet se kanë pasur rol ndihmës në këtë ngjarje. Të zhdukurit rezultojnë persona të njohur për organin ligjzbatues. Leonard Theodhori ka qenë i dënuar disa herë për vepra penale si moskallëzim krimi, vjedhje dhe mashtrim. Në vitin 1997 ai ka qenë gjithashtu i dyshuar për përfshirje në masakrën e Qafë Gjashtës, ku u vra dhe më pas u dogj oficeri i policisë Gjergj Mehmeti. Ndërkohë Fatmir Sulovari, i njohur edhe me emrin Fatmir Krasniqi, ka pasur precedent penal për armëmbajtje pa leje dhe plagosje, ndërsa në vitin 2022 ishte arrestuar pasi u kap me doza kanabisi në automjet. Procesi gjyqësor pritet të hedhë dritë mbi rolin e secilit prej të pandehurve, ndërsa familjet e dy të zhdukurve vijojnë të presin zbardhjen e plotë të fatit të afërmve të tyre.